Gjysma gjel. Po sa pra do të nxjerrë dy gjeli? E ka. Dy thash gjysma gjel atë bëj flori. Ky që është gjeli mbi kokën. Në prallë zonja kryemadhi. Në prallë, edhe ai në një fal, edhe ai në një prallë jeton. Mos kujtoni, edhe ai jeton në prallën e ditë të në një vend të cilin fiton zgjedhje. Ai ka ndërtuar një ai ka ndërtuar një realitet të vetin virtual, kur në fakt viktimat e këtij realiteti janë shqiptarët. Për hirë vërtetës, dhe dëmin më të madh që ja ka bërë ai Shqipërisë dhe do po vazhdon t'ia bëj, duke ndetur çdo ditë më shumë. Dhe sigurisht prralla e tij nuk do të ketë fundin e lumtur, sepse në çdo prallë fiton populli, nuk fiton asnjëherë mbreti. Dhe për hirë vërtetës, prralla e tij do të ketë me një përfundim shumë të hidhur për të, kur shqiptarët do të fitojnë. Do të kenë Kosovë, sigurisht do të ketë Kosovë, se Kosovë më të madhe se s'po kalojnë sot shqiptarët. Sali Berisha deklaroi në studio që Rama nuk mundet me zgjedhje. A ndani të njëjtin mendim?